Ne tim të drejt për drejt, Lorenz, për para se të rikthehemi te tema që kishim, vetëm pak çaste, do të shkojmë pak në Durrës, sepse ka ndodhur një ngjarje dhe ndoshta pastaj mund të diskutojmë edhe për zhvillimet e brendshme, një tritol ndaj makinës e një personazhi në atë zonë dhe do të lidhem me Aldo Mustafën për të na dhënë detajet se çfarë ka ndodhur. Kemi edhe pamjet, është një ngjarje e rëndë, pasi kemi një atentat, nuk e dimë ende se cilat janë pasojat. Aldo, përshëndetje. Ju përshëndes, atëherë jemi zhvendosur në lagje numër 14 në zonën e Shkozetit të qytetit të Durrësit, ku vetëm pak minuta më parë është konstatuar dhe dëgjuar një shpërthim i madh pranë një automjeti Golf 6 ngjyrë të zezë, ndërkohë që deri në këtë moment ende nuk kemi një pistë të saktë nëse kemi të bëjmë me një shpërthim të impiantit të gazit apo me ndonjë atentat të mundshëm. Pra kemi aktualisht dy pista ende të pakonfirmuara nga ana e bluve të qytetit të Durrësit, ndërkohë që pas meje në fakt do përpiqemi që të hapim dhe fushpamjen për dalluar më shumë. Është bërë tashmë rrethim i zonës dhe po kryen hetime të mëtejshme në lidhje me shpërtimin e ndodhur vetëm pak minuta më parë, një automjet i zi tip Golf 6 në emrin e shtetasit, pra i regjistruar në emrin e shtetasit Aldi Mustafa, bëhet me dije në këto momente. Targat duke të jenë AA079XT, ndërkohë që si që thamë, priten edhe verifikimet më teshme apo konfirmime nga ana e bluve të qytetit të Durrësit, pasi deri në këto momente pistat nuk janë konfirmuar ende nëse kemi të bëjmë me një atentat apo shpërthim të impiantit të gazit, pavarësisht se nga informacionet e para blu të qytetit të Durrësit duket se kanë ngritur dyshimin për një atentat të mundshëm, lënd eksplozive të vendosur në këtë automjet, por që mbetet të bëjmë konfirmimet në përmjet si gjendja e shoferit e drejtorisë vendore të policisë së qytetit të Durrësit. Deri më tani në fakt nuk kemi një informacion të sakt për sa i përket edhe gjendjes së drejtuesit të automjetit. Një version që na shton deri në këtë moment është se drejtuesi i automjetit është jashtë rreziku për jetën, nuk është dëmtuar dhe është transportuar në Spitalin Rajonal qytetit të Durrësit. Janë informacionet e para në fakt që vijnë nga vendi i ngjarjes dhe nëpërmjet burimeve të cilat kanë konstatuar, le të themi, ngjarjen në terren. Janë banorët të zonës, persona të cilët janë duke u marrë në pyetje në lidhje me ngjarjen dhe le të themi persona të tjerë të cilat mund të kenë informacione për atë çfarë ka ndodhur, ndërkohë që policia e qytetit të Durrësit po bën dhe krehen e terrenit dhe verifikimin e kamerave të sigurisë në zonat që ka. Kemi të bëjmë me një rrugë dytësore, por që duke qenë se zona e lagjes 14 pra zona e Shkozetit është një zonë industriale ku ka biznese të shumta të zhvilluara në këtë terren, mund të themi se ka kamera sigurie të cilat mund të sigurojnë më shumë detaje për blut e qytetit të Durrësit.